Pandemia nuk e ndal stafin promovues të birrës Korça që edhe në këtë situatë të pazakont të çoj atmosferën e festës tradicionale të birrës dhe shijen e saj të mrekullueshme në çdo qytet. Bira Korça, bira e parë shqiptare, këtë verë ka realizuar turin vizitues në qytetet kryesore, sheshet dhe plazhet më të frekuentuara të Shqipërisë. Nga veriu në jug, në çdo qytet, Bira Korça në këto ditë nxehta vere ka vendosur të sjellë gëzim, dhurata dhe freski për të gjithë pushuesit të cilët kanë zgjedhur Shqipërinë si destinacionin e tyre për të pushuar këtë vit. Janë të shumtë konsumatorët që po i shoqërojnë këto ditë me shijen e veçantë të birrës Korça. Ata e vlerësojnë shumë produktin vendas, siç është bira e parë shqiptare. Në paketimin shishe dhe në kanaçe, bjonde apo e zezë, një gotë pran jush ua bën më të këndshme ditët e nxehta të verës. Nga veriu në jug, bira Korça mbetet bira më e pëlqyer jo vetëm e shqiptarëve, por edhe e turistëve të huaj të cilët duke porositur dhe shijuar atë në çdo cep të Shqipërisë, konfirmojnë se bira Korça është bira më e mirë shqiptare. We got you. The best Albanian beer.